Freestyle, yo, gangsta is back. KAD. Kjo këngë i kushtohet një shoku të ngushtë timin. Ti je shok me besnikëri, që të kam pas në krah, të kam pas ty dhe vëlla, të kam pas strehë dhe mburoje, ti s'më ke prerë asnjëherë në besë. Ti premtimet i ke mbajtur, ne kemi një kohë, pa pa pa, dhe kurrë s'do e harroj. Ne kemi pas sekrete, thashetheme, ëndrra, plane, bashkime, gabime. Dikur ishim shok në fëmijëri, po tani jemi në rini. T'ja shirop, që na ndan ajo largësi. Me shokun e ngushtë kam qenë i sinqert, s'ka pas tradhti. Kur ishim bashkë bënim udhëheqje, ah, t'ja shirot. Kam tërë jetën që s'kam gjetë shok si ty, njeri i besës. Me një llaf goje thoje gjithë bandës, vinte gjithë banda, pa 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 pa. Kur mbarova klasën e tetë, kam pas përballje me lloj lloj best premash, gjithë best prema. Po t'ja filloj, s'di se ku mbaroj. Pa respekt, pa ndeshmëri, pa mbështetje, tani jam jashtë shtetit në errësirë, dritë, stuhi, qetësi, rrëzim, ngritje, me një busull dhe me një petull në dorë, duke pastruar dëborë.